Kërë ka që jetë që farë ftyre si Ramë Treshi. E mësit, mësit, mësit. E mësit se baba jem a ko shumë i meqëm, edhe nuk më dho ka di kështu kallaj, mësit e pa të më gjetë një politikanë duke me ko mirë Mahmut Bakallin e kena pas mësit, bile sa herë vike Mahmut Bakalli, na qitë ke dhe mila durt me Bakallin. A piten për shkrenë. Mirë shumë, faleminderit Jo shumë mirë jeni po të papaqim. Pashat ku. Tjekne jena, jena tjekne Jena jena. të gazepit. A pe pysim pak edhe këtë gjeneratën e re, këtë zënjushën minire. Po çka dikje? A e kuptove krejt esencën e bisedës, punën e mësitit? Ja, s'di kush? Mësiti. A je këtu e mëtër? Ej mëtër. Kush? Mësiti. Mësiti, mësiti. Nuk e din çka mësiti, e? Që Nëse me në ty morë dytë me tonë nuk di që mësiti? Pse mre? Që pse mre? A betja gjitha të emocion që i hëngër pa lidhje ti, ku i pote me ati mëtër? Qysh nuk e di që mësiti? Kallë dhe bete që mësiti? Qysh, nuk e di çka mësiti, a? Nuk e di të bete dhe Qa që vjen me ta marrë dorën, me ta lyp dorën. E, Pse mre me ta lyp dorën? ej, qul. Me ta lyp S'ka dorën, ka kërka. kur e ka lyp bete, ke ka pas dorën në gips, e ka vonë gipsin. Zënjusha minire, mësiti është ai personi, ai individi që vjen me kërku dorën të baba jot, për me të qu ty të burrit, e që ai nëse ti Qysh e ka don. ti të burri? Qysh? Ka, njëftuhesh. A, më ta shina në Facebook, në Instagram. Shka ke qaja me gram? Instagram, bre, Instagram. Snapchat apo të mëtër. Po, po ma ed. Po, ta baj pe behramit e, hiq më stanin. Qysh, le bre, let kallë dhe qika. Qysh më në Facebook njëftuhet njëri e një normal, O, jë? he në Facebook, he në profil, ja Ja, është më këshyri hi se s'kam për ti, hen, ti çka? Unë i, hi në Facebook, ja këshyri fotën e profilin, të më pëlqef, dal pi kove, mos të më pëlqef, ja fut blëng dashur delete qysh dush. Qysh më del me pi kafe pa babën, a? Po që më vin baba? Qysh që po të vinë baba? Me so veta del ashtu ti dele, pin kafe, s'pëlqen dele, pin kafen. 5, 6. Hej! Pes, gjosh! Ku, ku, ku. Sofi, Sofi, me pas dalë unë me 6-7 vjet baba jem kishti me shalicëm, kish bë Vallahi. tri zonë një ciment. Vallahi jeta nuk është e drejtë, po vjen me kajt. Po vjen me Po vjen kajt. me kajt. A një ngë, ku shumë fol, Dardonja. Pse, qa pa që- Me pas dalën me 5 a 6. Pse qa po ta A që shtati mami? ka? Kush thot mos e qelë, për shka thot? Hasani, kua? Hasani në Gjermani, Agroni, kua? në Francë, Neziri. në Gjermani, aj, Haziri. në Fushkosova. E ata tjetë që s'pe vdjena. Më se për, shka po të vynë ti, e, Shka po të vynë? Pse s'po ka të ze për tut? Atë Atë kujtohet e rrushi Rahovecit. Shka të rrushi? A e di ti? Ka? Shka? Teti kum pas, gojnë e nove. A mirë po kallzën, a ti? Qa i ke thirë? Ko po më shet men mu. Qëre, që që sharren kënë terën, qëre? Që sharren Që terën. Sofi, qa po më rrisi mademoiselle kësë? Po qëre, hajde qelë pak, qëre se s'je konë rahat me Nuk asti. kam qa mu qelën këtë tam jem konë tri herë mis gjimnazi. Po, tri Jem herë konë mis gjimnazi. seksi dhe me thonë kënë këm dasht, ta këm rëtëllue, qa të Po, lidhë, po. tak, tak, ta këm pas nevoj me sa E kike. e ke Resh një herë hëp, lisi vetë, ra. Po, Që shu luta? që sha, A po të kujtohet luta? që sha sheqeria, Sheqeria. që sha Bilali. Bile une shoqërie luta kam pas pore bëll. E ju keni dalë me dash që s'kam pas një por papuqe m'ja u.